Një koment fundit për Suedin, nuk po të pyes më për Kosovën. Ty mendon se është ekipi i duhur për të parë gjendjen e Shqipërisë? Ekipi i duhur dhe ekip që besoj se nivelin e ka pak më lartë se Shqipëria. Po të shikojmë tani, nuk po marr shovitin e fundit apo më saktë rrugtimin e fundit që sepse shumë tifoz apo ndoshta edhe përfaqësues të FSHV mund ta keq kuptojnë të deklaratimin apo ta cilësojnë si një lloj në vlerësimi për Shqipërinë, por Suedia është një emër i madh, mendoj se në emrat e mëdhenj të futbollit. Jo sa jo vetëm në trajnim, por edhe sa i përket futbollistëve, ju folët pak më parë për Ibrahimovic, që është një idhull i shumë tifozë, shumë të rinjve, kështu që besoj se është një test i duhur. Unë i dua një ekipe të këtij niveli. Nga Suedia te Slovenia te Bullgaria, jam dakord, ne na duhen miqësore sa më të forta. Prandaj për tema, është ekipi i duhur. Ne atje nuk kemi kështu, ne kemi tre bomba që është njëra më e fortë se tjetra, kështu që ne na duhet, domethënë edhe Suedia është një ekip, një skuadër, një klub, një ekip që është vërtet me forcë të madhe fizike, me një përgatitje të madhe fizike, edhe normalisht neve na vlen, sepse Silvinos do t'i vlen. Silvino tashmë 11-shën e tij sigurisht mund të ketë në një makiazh, në një gjë, sepse ai 11-shën e tij e ka në kokë. Por dhe kjo që po bën, për sa i përket afrimit lojtarëve të rinj, sigurisht ne na shërben, sepse atje, shiko, unë kam thënë dhe them gjithmonë, edhe kur dilim në Gjermani, ne urojmë që ata që nuk do kumbullohen, mos ta ngjejmë mos u gjej teatri. Mirë, i falenderoj shumë. Falenderoj.